I bekuar është emri i Zotit vëllezër. Θα συνεχίσουμε σήμερα. Θέλω να μιλήσουμε για τις προφητείες για το πρωτότοκο. Do vazhdojmë sot vëllezër me profecitë për të paralindurin. Γιατί από τους πρωτότοκους θα ερχόταν ο Χριστός. Sepse nga të paralindurit do vinte Krishti. Γι' αυτό θέλω να διαβάσουμε πρώτα απ' όλα από τη Γένεση στο τρίτο κεφάλαιο. Do deshëm të japim libra tek Zanafilla, kapitulli 3. Τρίτο κεφάλαιο και θα διαβάσουμε από το 12 μέχρι το 16. Kapitulli 3 nga rreshti 12 deri te rreshti 16. Edhe një herë vëllezër nga Zanafilla, kapitulli 3 nga rreshti 12. Njeriu përgjigj, gruaja që ti më vure pranë më dha nga pema dhe unë hengra. Dhe Zoti Perëndia i tha gruas, pse bëre këtë? Gruaja përgjigj, gjapri më mashtroi dhe unë hengra prej saj. Atëherë Zoti Perëndia i tha gjaprit, meqense bëre këtë gjë, qofshi mallkuar ndër të gjithë kafshët dhe tërë bishat e fushave. Ti do të ecësh mbi barkun tënd dhe do ta shplur të gjithë ditët e jetës sate. Dhe unë do të shtij në armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës saj. Para saj do ta shtyp kokën tënde dhe ti do të plagosësh temën e para saj. Amin. Είπε ο Θεός στον Αδάμ, Αδάμ, πού είσαι? I tha Zoti Perëndia Adamit, Adam, ku je? Λέει, άκουσα τη φωνή σου και κρύφτηκα. I thot, dëgjova zërin tënd dhe u fshea. Λέει, μήπως έφαγες από το δέντρο που σου είπα να μην φάω? Dhe Zoti thot, mos vall, ke ngre nga pema që unë të kisha urdhëruar të mos haje? Λέει, η γυναίκα που μου έδωσες, αυτή μου έδωσε και έφαγα. Dhe Adami thot, gruaja që ti më vure pranë, më dha nga pema dhe unë hengra. Ρωτάει ο Κύριος τη γυναίκα, λέει, τι έκανες? Dhe Zoti Perëndia i tha gruas, pse bëre këtë? Λέει, η γυναίκα, όφης με πάτησε. Gruaja i thot, gjapri më mashtroi. Ο Θεός όμως δεν ακούει τις δικαιολογίες. Zoti vëllezër nuk dëgjon justifikime. Εμείς οι άνθρωποι πάντοτε βρίσκουμε δικαιολογίες. Neve njerëzit gjithmonë kemi shumë justifikime. Ο Κύριος όμως δεν τις δέχεται. Zoti ama nuk i pranon këto justifikime. Στον όφη τώρα τι να του πει? Te gjapri tani për shembull çfarë ti thoj? Δεν το ρωτάει τι έκανες. Nuk e pyet se çfarë bëre. Του λέει με την κοιλιά σου θα σέρνεσαι. I thot meqense bëre këtë gjë, do hecësh mbi barkun tënd. Και το σπέρμα της γυναικός θα σου συντρίψει το κεφάλι. Dhe fara e gruas do të shtypi kokën tënde. Θα βάλω έχθρα ανάμεσα σε σένα και στη γυναίκα και στο σπέρμα σας. Dhe unë do të shtij në armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës saj. Δεν μιλάει για πολλά σπέρματα, μιλάει για ένα απόγονο τώρα της γυναίκας. Nuk flet për shumë pasardhje, domethënë thot midis njerëz, farës saj. Ο οποίος αυτός ο απόγονος θα έσπαγε το κεφάλι του διαβόλου. I cili ai I vetmi do të shtypi kokën e djallit. Από εδώ και πέρα τώρα όλη η ανθρωπότητα περιμένει αυτόν που θα ερχόταν για να τους σώσει. Që nga ky moment e tutje, tërë njerëzit prisin atë që do vinte dhe t'i shpëtonte. Γιατί τους έδιωξε ο Κύριος από τον παράδεισο. Sepse Zoti I nxori nga kopshi e Edenit, nga parajsa. Και έβαλε τα χερουβίμ και τη ροφέα τη συστρεφωμένη. Dhe vuri keruvinët atje që vërtisin nga çdo anë shpatë flakëruese. Να μην μπορεί να πλησιάσει κανείς στο ξύλο της ζωής και να ζεσιώνει. Që askush mos mundet të hajë nga fryti I pemës së jetës së përjetshme dhe pastaj të rrojë përjetësisht. Και έτσι εμείς οι άνθρωποι πια δεν μπορούσαμε να πλησιάσουμε το Θεό γιατί η αμαρτία έβαλε χώρισμα. Kështu vëllezër ne njerëzit nuk mundem që të arrinim Perëndin sepse mëkati që u fut në mes krijoi një hendek shumë të madh. Το θέμα είναι όμως τώρα ποια γυναίκα θα έφερνε αυτό
παιδί στη γη που θα έκανε τη σωτηρία του ανθρώπου? Tema për sot është cila është ajo grua që do të sjellë këtë fëmijë i cili do sjellë shpëtimin për të gjithë njerëzit. Και οι άνθρωποι περίμεναν 4.000 χρόνια. Dhe njerëzit për këtë pikë, domethënë pritën 4.000 vjet. Ωραία. Μόλις μετά από λίγο σκοτώνει ο Κάιν τον Άβελ. Mbas pak si ndodhi kjo ngjarje, kemi vrasjen e parë që ndodhi në botë, vllai vret vllain e vet, Kaini vret Abelin. Ο Άβελ ήταν το παιδί που άκουγε το Θεό, το θέλημα του Θεού, το Κάιν έκανε το ανάποδο. Abeli ishte biri i dytë që dëgjoi dhe bëri vullnetin e Perëndis, ndërsa Kaini ishte i kundërt me të. Θέλω τώρα να διαβάσουμε από το τέλος του 4ου κεφαλαίου, το 25 και το 26 εδάφιο, και από το 5ο κεφάλαιο, τα 3 πρώτα εδάφια. Atëherë do Τα deshëm 2 τελευταία δηλαδή του 4ου κεφαλαίου και τα 3 του 5ου μετά. Atëherë me hirin e Zotit vëllezër, do desha të lexojmë tek kapitulli 4 po te Zanafilla 2 rreshtat e fundit, 3 rreshtat e fundit dhe 3 rreshtat e parë të kapitullit 5. Në rast se do t'i merret hak Kainit 7 herë, Lameku do t'i merret hak 10 herë 7. Pastaj Adami njohu përsëri gruan e tij që lindi një djalë dhe i quajti Seth, sepse ajo tha, Perëndia më dha një tjetër pasardhës në vend të Abelit që u vra nga Kaini. Edhe Sethit i lindi një djalë të cilin e quajti Enosh. Atëherë filluan të kërkojnë emrin e Zotit. Ky është libri i prejardhjes Adamit, ditën që Perëndia krijoi njeriu e bëri të ngjashëm me Perëndin, ai krijoi mashkull dhe femër, i bekoi dhe u dha emrin njeri, ditën që u krijuan. Adami jetoi 130 vjet dhe lindi një djalë që i përdiste një lloj në shëmbëltyr të atij që e quajti Seth. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν μας λέει ότι όταν σκότωσε ο Κάιν τον Άβελ, Këtu na thot fjala e Zotit mbasi Kaini vrau Abelin, έχουν περάσει 130 χρόνια kanë kaluar rreth 130 vjet mbas vrasjes και γέννησε ο Αδάμ ένα άλλο παιδί που το ονόμασε Σιθ. Njohu përsëri gruan e tij Adamit dhe lindi një djalë që e quajti Seth. Ήτανε κατά την εικόνα και κατά την ομοίωση του Αδάμ. Ishte i ngjashëm shumë në shëmbëtyr me Adamin. Και ο Σιθ γέννησε και αυτός ένα παιδί και το ονόμασε Ενός. Edhe Sethit i lindi një djalë të cilin e quajti Enosh. Και από τότε αυτή ονομαζόταν με το όνομα του Κυρίου. Ο πρωτότοκος τώρα του Σιθ, γιατί ο Σιθ και ο Αδάμ έκαναν και άλλα παιδιά. Që atëherë filluan të quheshin dhe të thirreshin me emrin e Zotit këta. Από εδώ αρχίζει τώρα ότι το πρωτότοκο παιδί, αυτός είχε τα πρωτοτόκια, Që από τους οποίους θα ερχόταν ο Χριστός. Që këtu filluan ata të paralindurit dhe domethënë prej pasardhja e këtyre mbas tyre do të vinte Krishti. Τα πρωτοτόκια είχαν αυτή τη σημασία, ότι από εκεί θα ερχόταν ο σωτήρας του κόσμου στη γη. Të paralindurit kishin këtë bekim që nga pasardhja e tyre do të vinte Krishti në tokë. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ο Θεός την ημέρα που έφτιαξε, λέει, τον Αδάμ, Këtu thotë që nga momenti që krijoi Adamin, τους έφτιαξε άντρα και γυναίκα, δύο φύσεις, i άρσε το ύλι krijoi mashkull dhe femër και τους ονόμασε Αδάμ. dhe i quajti Adam, njeri domethënë. Μετά επειδή ήταν η Εύα η μητέρα όλων, ονομάστηκε Εύα, που σημαίνει μητέρα όλων. Pastaj mbasi krijoi edhe Evën, u quajtë nëna e të gjithëve, prandaj u quajtë edhe kështu. Τώρα, για να μην σας κουράσω πολύ με ονόματα, Tani që mos u lot shumë me emra, θα δείτε όταν διαβάζετε τη Γένεση ότι
mbasi të Όλα τα lexoni παιδιά τα πρωτότοκα τώρα, pasardhjen, të gjithë bijtë e parlindur, ο πρωτότοκος του Σιθ ήταν ο Ενός. I parlinduri i Sethit ishte Enoshi. Ο πρωτότοκος του Ενός ήταν ο Καϊνάν. I parlinduri i Enoshit ishte Kainani. Μετά ήταν ο πρωτότοκος ο Μαλαλεήλ. I parlinduri i tij ishte Mahaleli, të rishti 15 e keni. Ο πρωτότοκος του Μαλαλεήλ ο Ιάρεδ. I parlinduri i Mahalelit ishte në rreshtin 18 i Jaredi. Και ο πρωτότοκος του Ιάρεδ ο Ενόχ. Dhe i parlinduri i Jaredit ishte Enoku, e keni të rreshti 20-21. Και ο Ενόχ γέννησε το Μαθουσάλα που ζήσε τα περισσότερα χρόνια πάνω στη γη από κανένα άλλο άνθρωπο. Dhe Enoku lindi Metuselaun, i cili rrojti 969 vjet, njeriu që jetoi më shumë në historinë e Biblës. Ο Μαθουσάλα τώρα γέννησε το πρωτότοκο του παιδί, το ονόμασε Λάμεχ. Metuselau lindi të parlindurin e tij që quhet Lamek, rreshti 25. Όλοι αυτοί που λέμε είχαν κάνει πολλά παιδιά. Të gjithë këta që neve përmendëm kishin bërë shumë fëmijë. Δεν λέει τα ονόματά τους, λέει γέννησε ιούς και θυγατέρες, αλλά λέει μόνο τον πρωτότοκο. Në fillim thot vetëm emrin e të parlindurit edhe më pas thot lindën shumë bie dhe bija, pa i thënë emrat e tyre. Και ο Λάμεχ γέννησε τον Νοέ. Lameku lindi të parlindurin që ishte Noeu. Την εποχή του Νόε τώρα γίνεται ο κατακλυσμός, ξέρουμε την ιστορία. Në kohën e Noeut ndodhi përmbytja, e dim të gjithë historinë, Και βγαίνουν από την Κιβωτό dhe dalin nga Ania μόνο η οικογένεια του Νόε, μόνο αυτή έζησε. vetëm familja e Noeut, vetëm ata dolën gjallë. Ο Νόε τώρα έχει 3 παιδιά, ξεκινάει από τον πρωτότοκο, το Σιμ πάλι, από εκεί θα έρχονταν ο Χριστός. Noeu bëri 3 fëmijë, Semin, Kamin dhe Jafetin, por nga Semi do dali pasardhja, do më thënë që do dali. Αυτό το δείτε στη Γένεση στο 11 κεφάλαιο από το 10 και κάτω. Këta i shikojmë te Zanafilla, ne, apo po adherfe? Από το 10 εδάφιο και κάτω. Μην το διαβάζεις, απλά θα λέω τα ονόματα. Ναι. Γένεση 11 κεφάλαιο, πες αν κάποιος θέλει να το ξέρει, από το 10 εδάφιο και μετά. Tek Zanafilla, kapitulli i 10, i keni të tërë pasardhjet, do më thënë i keni të faqja 10, kush do t'i lexoj, pra kapitulli 10 janë tërë pasardhjet e Jafetit, Semit dhe Kamit. Ο Σιθ τώρα, 2 χρόνια μετά τον κατακλυσμό, γέννησε τον Αρφαξάδ. Semi, 2 vjet mbas përmbytjes, lindi Arpakserin. Μετά ο Αρφαξάδ γέννησε τον Καϊνάν. Pastaj lindi Kainanin. Ο Καϊνάν γέννησε τον Σαλά. Kainan lindi Salah. Και ο Σαλά γέννησε τον Έβερ. Dhe Salah lindi Eberin, e keni të rreshti 25 pra kapitulli 10. Το Έβερ γέννησε το Φαλέγ. Eber lindi Pelegun, e kemi ne këtu. Όταν γέννησε τώρα το Φαλέγ, διαμερίστηκαν οι γλώσσες, έγινε ο πύργος της Βαβέλ. Thot, mbasi lindi këtë Pelegun, siç e kemi ne të shkruar këtu, thot toka u nda, domethënë u nda në gjyra të ndryshme. Τώρα, ο Έβερ γεννήθηκε 101 χρόνια μετά τον κατακλυσμό. Eberi lindi 101 vjet mbas përmbytjes. Όταν γέννησε το Φαλέγ είναι 131 χρόνια περίπου. Kur lindi Pelegun ishte 130 vjet përpara. Τις ημέρες εκείνες, λέει, έγινε ο χωρισμός. Τώρα δεν ξέρουμε, όταν γεννήθηκε ο Έβερ ή ο Φαλέγ, πάντως ή 100 ή 101 ή 131 χρόνια μετά έγινε ο πύργος της Βαβέλ που χωρίστηκαν οι γλώσσες. Për këtë arsye thotë rreshti 25 pra te kapitulli 10, Eberit i lindën 2 bij, emri i njëri prej tyre ishte Peleg, sepse në ditët e tij toka u nda, domethënë afërsisht 101 apo 131 vjet. Από εκεί βγήκανε οι γλώσσες όλων των εθνών. Që nga ky moment që ku përmend lindjen e këtij,
lindën, domethënë, krijoi Zoti gjuhët në kullën e Babelit. Από τον Εύερ τώρα βγήκανε οι Εβραίοι που λέμε. Nga Eberi lindën Hebrenj, nga kjo ka prerardhjen fjala Hebrenj. Τώρα, από τον Εύερ μετά, ο Εύερ γέννησε, ο Φαλέγ μάλλον γέννησε το Ραγάβ. Ο Φαλέγ γέννησε το Ραγάβ, είναι στο 18 εδάφιο. Στο 18. 11-18. Ne, Pelegu jetoi 30 vjet dhe lindi Reu, kështu e kemi neve. Ne? Ο Ραγάβ γέννησε το Σερούχ. Reu jetoi 32 vjet dhe i lindi Serugu. Ο Σερούχ το Ναχόρ. Serugu i lindi Nahori. Ο Ναχόρ το Θάρα. Mbas Nahorit. Και ο Θάρα τον Άβραμ. Όλοι αυτοί ήταν πρωτότοκοι. Terahut, Nahori dhe Terahut i lindën pasaj 3 bitë të tjerë. Ne. Μέχρι στιγμής δηλαδή, από τότε που δίνεται η προφητεία και μετά μέχρι εδώ, είναι όλα τα παιδιά είναι πρωτότοκα. Δεν έχει χάσει κανείς πρωτότοκος τα πρωτοτόκια. Të gjitha pra që përmendëm janë të paralindurit dhe askush nuk i humbi të paralindurit. Από τον Αβραάμ και μετά τα χάνουν κάποιοι. Nga Abrahami edhe më pas, pastaj disa i humbasin të paralindurit. Ο Αβραάμ γέννησε πρώτα απ' όλα τον Ισμαήλ, αλλά τα πρωτοτόκια τα πήρε ο Ισάκ που ήταν από τη Σάρα. Abrahami lindi së pari Ismailin, por si thonë atë tamam dhuratat e të paralindurit i mori Isaku. Ο Ισάκ λοιπόν γέννησε δύο παιδιά, τον Ισάφ και τον Ιακώβ. Isaku lindi 2 fëmijë, Ezaun dhe Jakobin. Θα δούμε την ιστορία μετά όμως όταν θα πάμε στην Καινή Διαθήκη, απλά το προσπερνάω σαν όνομα γιατί θα πάρει τα πρωτοτόκια ο Ιακώβ. Do ta shohim historinë kur të flasim tek Dhjata e Re, por e kalojmë tani se si Ezau do të marrë parabirnin. Σας λέω μόνο τώρα, επιγραμματικά σας λέω ότι τα πρωτοτόκια ήταν από εκεί που θα ερχόταν ο Χριστός και η ευλογία ήταν το μέρος που θα κατοικούσανε, που θα ερχόταν ο Χριστός. Parabirnia do të ishte ajo që do të merrte Krishti dhe πες το άλλη μία αδελφέ, με συγχωρείτε. Η ευλογία ήταν δύο πράγματα. Τα πρωτοτόκια από εκεί θα ερχόταν ο Χριστός και η ευλογία ήταν εκεί που θα βασίλευε ο Χριστός, δηλαδή ο τόπος εκείνος, η Ιερουσαλήμ και η Μέση Ανατολή γενικά εκεί γύρω από την Ιερουσαλήμ. Ishin dy gjëra, pra ishte parabirnia dhe bekimi. Parabirnia ishte parabirnia pra që do të merrte Krishti si i parlindur dhe ishte edhe aty ku do të vendi ku do bekimi, domethënë ishte vendi ku do të vepronte Jezu Krishti sa ishte në mish, pra Jeruzalemi siç është sot. Γιατί ο Χριστός θα βασίλευε στην Ιερουσαλήμ. Sepse Krishti do të mbretëronte në Jeruzalem. Δεν μπορούσε δηλαδή να πάρει τα πρωτοτόκια, να πάρει άλλο στην ευλογία και άλλο στα πρωτοτόκια. Nuk bëhej pra që tjetër kush të merrte parabirnin dhe tjetër kush të merrte bekimin. Αυτά πάνε μαζί. Këto shkojnë bashkë, pra parabirnia dhe bekimi. Τώρα, ο Ιακώβ γέννησε 12 παιδιά. Tani, Jakobi lindi 12 djem. Η ευλογία πήγε στον τέταρτο, στον Ιούδα, γιατί οι τρεις πρώτοι ασέβησαν. Bekimi shkoi tek i katërti djalë i Jakobit, tek Juda, sepse 3 parët vepruan keq. Πήρε ευλογία ο Ιωσήφ, όμως τα πρωτοτόκια πήγανε στον Ιούδα, έτσι μας λέει η Γραφή. Mori bekime Jozefi, por parabirnin shkoi tek Juda, kështu na thotë fjala. Τον ευλόγησε ο Κύριος τον Ιωσήφ γιατί ήταν ξεχωριστό παιδί. E bekoi Zoti Jozefin sepse ishte një djalë i veçantë. Όχι όμως λέει ως προς την
γενεαλογία υπερίσχυσε ο Ιούδας, ο τέταρτος. Jo për sa e përket gjenealogjisë dhe për këtë arsye i shkoi bekimi, domethënë Judës. Όταν τώρα πάει ο λαός Ισραήλ στην Αίγυπτο, Dhe kur shkon populli i Izraelit në Egjipt, θα πει ο Θεός στο Φαραώ do t'i thot Perëndia Faraonit ότι, αν θέλετε να το διαβάσετε, αυτό είναι στο 4ο όχι, συγγνώμη, είναι στην Έξοδο αυτό, και θα πει ο Θεός στον Φαραώ ότι ο πρωτότοκος του τώρα είναι ο Ισραήλ. dhe do të thot kur vajtën në Egjipt, domethënë, i thot Perëndia se i parlindri do të jetë Izraeli. I thot Faraonit. Ναι. Στο 6ο κεφάλαιο έστειλε ο Κύριος τον Μωυσή Në kapitullin e 6 të Eksodit, και, për Mojsiun, και του είπε του Φαραώ ότι εάν δεν ελευθερώσεις το λαό μου, ο Ισραήλ είναι πρωτότοκος μου. Και αν εσύ δεν τους ελευθερώσεις, εγώ θα σκοτώσω το πρωτότοκο σου. i thot pra Perëndia Faraonit, nëse nuk e liron Izraelin të parlindurin tim, unë do të vras të parlindurin tënd, i thot Faraonit. Εδώ πέρα ονομάζει πρωτότοκο πλέον ένα ολόκληρο λαό. Këtu emëron të parlindur një popull të tërë, Perëndia. Μετά, για να προχωρήσουμε, να μην καθυστερήσουμε άλλο με ονόματα, θα φτάσουμε στο Δαβίδ. Dhe që të përparojmë dhe të mos flasim me të gjithë emrat në radhë, domethënë arrim tek Davidi, Στο Σολομώντα και θα φτάσουμε στον Ιωσήφ. tek Solomoni, pas Davidit dhe arrim tek Jozefi. Τα είπα όλα αυτά γιατί δεν υπάρχει άλλο βιβλίο, άλλο κράτος στον κόσμο που να είχε γενεαλογία, μόνο ο λαός Ισραήλ. I thash këto sepse nuk ka tjetër popull në botë që të ketë gjenealogji përveç popullit të Izraelit. Και αυτό στο 70 μετά Χριστό το έχασε και αυτό. Dhe edhe Izraeli në 70 pas Krishtit e humbi edhe ai gjenealogjinë e tij. Και με το 70 μετά Χριστό δεν έχουν πλέον και αυτοί βιβλίο αριθμό να ξέρουν ακριβώς ποιοι και πώς είναι οι Εβραίοι. Dhe nga 70 pas Krishtit nuk kanë më libër që të mbajnë numra me që të shohin se si dhe se sa janë si popull. Γι' αυτό έτσι ξεκινάει η Καινή Διαθήκη τώρα. Për këtë arsye, këtu vazhdon pra edhe dhjata e re ose beslidhja e re. Η Καινή Διαθήκη ξεκινάει με το Αβραάμ γέννησε Ισάκ, Ισάκ γέννησε Ιακώβ. Dhjata e re vazhdon me këtë që thot Abrahami lindi Isakun, Isaku lindi Jakobin. Και μας λέει από τον Αβραάμ τώρα μέχρι το Δαβίδ γενιές 14. Dhe na thot nga Abrahami deri tek Davidi janë 14 breza. Από το Δαβίδ τώρα μέχρι τη μετικεσία γενιές 14. Nga Davidi deri në dyndjen në Babiloni janë 14 breza të tjerë. Και από τη μετικεσία τώρα μέχρι τον Ιωσήφ το Χριστό πάλι γενιές 14. Dhe nga dyndja në Babiloni deri tek Jozefi, domethënë tek lindja e Krishtit, edhe 14 breza të tjerë. Όλοι αυτοί ήταν πρωτότοκοι. Από πρωτότοκους θα ερχόταν ο Χριστός μας. Të gjithani këto breznit që tham janë të parlindur dhe nga të parlindur do të vijë dhe Krishti. Για να δούμε τώρα ότι στην Καινή Διαθήκη τώρα έχουμε και εμείς πρωτοτόκια σαν Εκκλησία.
Që të shohim tani se edhe ne në dhjatën e re, si kish, kemi të palindur, domethënë, jemi të palindur. Γι' αυτό θα διαβάσουμε, μάλλον πριν φτάσουμε εκεί, θα ήθελα να διαβάσουμε στον Ισαΐα, στο 7 κεφάλαιο. Para se të lexojmë në dhjatën e re, do të shohim pak te kapitulli 7 i profetit Isaia. Να το βρω κι εγώ. Ισαΐας λοιπόν 7 κεφάλαιο και θέλω να διαβάσετε από το εδάφιο 5 μέχρι το 17. Do të lexojmë pra nga kapitulli 7 i profetit Isaia nga 5 deri tek 17. Sepse Siria, Efraimi dhe i biri Remeliahut kanë menduar të këqija kundër teje duke thënë: të dalim kundër Judës, ta tmerrojmë, të hapim një të çarë në muret e saj dhe të vendosim si mbret në mesin e saj të birin e Tabelit. Kështu thot Zoti, kjo nuk ka për të ardhur dhe nuk ka për të ndodhur, sepse kryeqyteti i Sirisë është Damasku dhe i pari Damaskut është Recini. Brenda 65 vjetëve Efraimi do të bëhet copa dhe nuk do të jetë më popull. Kryeqyteti i Efraimit është Samaria dhe i pari Samarisë është i biri i Remeliahut. Po të mos besoni, me siguri nuk do të bëheni të qëndrueshëm. Zoti foli përsëri Ashazit dhe i tha: kërkoj një shenjë për vete Zotit Perëndis tënd. Kërkoja ose në thellësitë ose në lartësitë. Por Ashazi u përgjigj: unë nuk do të kërkoj asnjë, nuk dua ta tundoj Zotin. Atëherë Isaia e tha: dëgjoni vallë o shtëpi e Davidit, mos është vallë një gjë e vogël për ju të lodhësh njerëzit që doni të lodhni dhe Perëndin tim. Prandaj vetë Zoti do t'ju jap një shenjë. Ja e virgjëra do të mbetet me bardhë dhe do të linjë një fëmijë, të cilin do ta quajë Emanuel. Ai do të hajë ajk dhe mjalt derisa të mësojë të hedhë poshtë të keqen dhe të zgjedhë të mirën. Por para se fëmia të mësojë të hedhë poshtë të keqen dhe të zgjedhë të mirën, vendi të cilin e druan për shkak të dy mbretërve të tij do të braktiset. Amin. Για να καταλάβουμε τώρα την προφητεία, θα σας πω ότι ο λαός Ισραήλ είχε χωριστεί σε δύο βασίλεια, το βόρειο και το νότιο του Ιούδα. Që të kuptojmë tani profecinë, dua t'ju them se populli i Izraelit ishte ndarë në dy mbretëri, mbretëria e Veriut dhe e Jugut. Είχαμε πει όμως ότι τα πρωτοτόκια ήταν στον Ιούδα. Kishin thënë se parbirnia ishte e Judës. Και ο Ιούδας είχε σαν πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ. Dhe Judas i kryeqytet kishte Jeruzalemin. Για να καταλάβουμε, όταν έμεινε έγκυος η Ρεβέκα, Që të kuptojmë, kur mbeti shtatëzen Rebeka, ένιωθε τα παιδιά μέσα της και τσακωνότανε, συγκρότανε λίγο μες στην κοιλιά της, γιατί είχε δύο παιδιά μέσα της. ndjente brenda saj se fëmijët ziheshin në barkun e saj. Τότε δεν είχαν υπέρηχοι για να γνωρίσουν και να δουν τι είχε μέσα στην κοιλιά της η Ρεβέκα. Atëherë nuk kishin të bënin skandal që të shifshin se çfarë kishte në barkun e saj Rebeka. Και η Ρεβέκα πήγε να ρωτήσει τον Κύριο. Dhe kështu që Rebeka shkoi të pyes Zotin. Και της λέει ο Κύριος ότι έχεις δύο έθνη μέσα στην κοιλιά σου, έχεις δύο παιδιά και τα δύο θα γίνουν δύο έθνη. Dhe i thot Zoti se në barkun tënd ke dy djem, të cilët do të bëhen dy kombe, pra ke në barkun tënd dy kombe. Και ο μεγαλύτερος θα δουλεύει στο μικρότερο. Dhe më i madhi do t'i shërbejë të voglit. Είπε δηλαδή ο Θεός στην Ρεβέκα ότι παρόλο που θα είναι πρωτότοκος ο ένας, ο δεύτερος αυτός θα έχει την ευλογία. I tha pra Zoti Rebekës, pavarësisht se i pralindri do të jetë i pralindri, por i vogli i dyti do të jetë ai që do të marrë bekimet. Τα πρωτοτόκια όμως τα είχε ο Ισαφ, γιατί αυτός γεννήθηκε πρώτος.
Parbirnin e kishte Ezau sepse ai lindi I pari. Μάλιστα, ο Ιακώβ όταν γεννήθηκαν τον κράταγε από τη φτέρνα. Mundësisht kur linden, Jakobi kishte kapur tek thembra e këmbës Ezaun, Γιατί ήταν δίδυμα τα παιδιά. sepse ishin binjak kur linden. Γι' αυτό ονομάστηκε Ιακώβ. Ιακώβ σημαίνει υποσκελιστής, τον κρατούσε δηλαδή από το κάτω σκέλος, από το πόδι. Jakob do të thot mori emrin nga që e mbante nga themra, domethënë kur linden, në momentin e lindjes. Ένα όμως που πρώτα βγήκε ο Ισάφ, αυτός είχε τα πρωτοτόκια. Pra parbirnin ai e kishte Ezau. Όταν μία μέρα δεν τα αγαπούσε όμως ποτέ, Por ai nga që kishte parbirnin, kjo nuk që ta donte parbirnin, domethënë. ενώ ο Ιακώβ στεναχωριότανε, γιατί να μην τα έχω εγώ. Ndërsa Jakobi mërzitej dhe thoshte pse mos ta ke mund parbirnin. Και μια μέρα έρχεται από το χωράφι ο Ισάφ και πίναγε. Dhe një ditë siç vinte nga jashtë, nga tokat, Ezau kishte uri. Και λέει δώσε μου από αυτό το κόκκινο, φακές είχε ο Ιακώβ μαγειρέψει. Dhe I thot, më jep nga ushqimi që ke gatuar, fakes quhen ato thjerza të Του kuqe. λέει εσύ έχεις τα πρωτοτόκια, τι σε νοιάζουν εσένα τώρα οι φακές. Dhe I thot Jakobi, ti ç'të duhet ushqimi im që kam, domethënë thjerzat që kam, ti ke parbirnin, I thot. Του λέει ο Ισάφ, τι με ωφελούν εμένα τα πρωτοτόκια. Kurse Ezau I tha, ç'më duhet mu parbirnia? Εγώ λέει πεινάω τώρα, χάνομαι από την πείνα. Unë kam uri tani po vdes për të ngrënë, thot, dhe ti më thua për parbirnin. Ο Ιακώβ του λέει μου τα πουλάς. Jakobi tha, ma shet parbirnin. Και λέει ο Ισάφ, στα πουλάω λέει και ορκίστηκε στο Θεό και του τα πούλησε. Dhe I thot Ezau, po I thot ti shes, dhe u betua në Perëndin se do t'i shes. Dhe ja shiti, Του τα πούλησε για ένα πιάτο φακί. Dhe ja shiti për një pjatë ushqim. Από τη στιγμή που ορκίστηκε δεν είναι πια δικά του. Nga momenti që u betua, nuk janë më të tijat, parbirnia. Είναι σαν να έχεις ένα σπίτι και πας και το πουλάς. Është sikur të kesh një shtëpi dhe të shkosh ta shesësh. Δεν σου ανήκει πια. Nuk është më jotja. Έτσι αυτός τα πούλησε και δεν του ανήκουν πια. Kështu edhe ai I shiti dhe nuk janë më të tijat. Το ξέρει αυτό τώρα ο Ιακώβ, ο Ισάκ, συγγνώμη, το ξέρει αυτό ο πατέρας του ο Ισάκ. Tani babai I tyre, Isaku, e mori vesh këtë çështje dhe e din. Ξέρει και αυτό που είπε στη Ρεβέκα ο Θεός ότι τον Ιακώβ αγάπησα, τον Ισάφ εμίσησα. Din edhe këtë tjetën që I tha Zoti Rebekës se Jakobin e desha ndërsa Isakun e urrejta. Παρ' όλα αυτά, ο Ισάκ εδώ πέρα κάνει ένα σοβαρό λάθος. Pavarësisht nga gjitha këto që din, ai bën këtu Isaku pra një gabim serioz. Επειδή ο Ισάφ του φέρνε κυνήγι και του άρεσε, Nga që Ezau I sillte gjahun dhe I pëlqente ushqimi që bënte me te, του λέει πήγαινε φέρε μου κυνήγι για να σου δώσω την ευλογία. I thot shko të gjuash dhe më sill dhe më gatuaj ushqimin që do të sillesh nga gjahu dhe të t'jap parbirnin. Αυτό ήταν λάθος. Ky ishte gabimi I Isakut. Γιατί αυτός που έχει τα πρωτοτόκια, αυτός έχει και την ευλογία. Sepse ai që ka parbirnin, ai ka bekimin. Ο Αβραάμ είχε τα πρωτοτόκια, είχε και τον τόπο που του Θεός για αυτόν που θα ερχόταν ο Χριστός. Abrahami kishte parbirnin, kishte edhe vendin nga aty ku do të vinte Krishti. Βέβαια έκανε μια πάτη ο Ιακώβ και την πλήρωσε με συμβουλή της μητέρας του. Pavarësisht se Jakobi bëri një shkelje, si mund ta themi, domethënë një mashtrim, jo shkelje, bëri një mashtrim dhe me atë që këshilloi Ema dhe e paguaj ti më vonë. Δεν έπρεπε να κάνει την απάτη αυτή. Nuk duhej ta bënte atë mashtrim. Και μετά, όταν πήρε την ευλογία ο Ιακώβ, ξέρετε την ιστορία να μην τη λέμε. Dhe pastaj kur mori bekimin Jakobi, e dini historinë që mos ta themi nga fillimi. Του είπε,
λέει πατέρα δεν έχεις άλλη ευλογία? I tha Ezau, baba i thot, nuk ke tjetër bekim për mua. Έκλαψε. Dhe qau. Αλλά του λέει δεν υπάρχει παιδί μου άλλη ευλογία. Po, por i thot, jati Isaku, birim s'ka mbet gjë për ty. Και εδώ είναι σήμερα το μάθημά μας, θα πάμε και στην Καινή Διαθήκη μετά. Dhe këtu është tani mësimi jon, ku do të shkojmë edhe tek Dhjata e Re pastaj. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θέλουν την ευλογία αλλά χωρίς τον Χριστό. Δεν γίνεται αυτό. Ka shumë njerëz të cilët e duan bekimin për pa Krishtin. Kjo nuk bëhet. Θέλουν να κληρονομήσουν τον ουρανό αλλά με ένα δικό τους τρόπο. Duan ta trashëgojnë qiellin për me një mënyrë të tyre. Άλλοι θέλουν με τα έργα τους. Të tjerë duan veprat e tyre. Γι' αυτό λέει η Γραφή, πολλοί θα θελήσουν λέει να μπουνε, αλλά δεν θα δυνηθούν. Për këtë arsye thot shkrimi se shumë do të duan të hynë në mbretërinë e qiellit, por nuk do të munden. Πολλοί θα αγωνιστούν για να μπουν στη βασιλεία των ουρανών, αλλά αν δεν έχεις τον Χριστό, δεν μπορείς να έχεις και τη βασιλεία των ουρανών. Shumë do të mundohen që ta kenë mbretërinë e qiejve, por po nuk patën Krishtin, nuk munden të hynë në mbretërinë qiellore. Δεν μπορεί να έχεις την Ιερουσαλήμ χωρίς τα πρωτοτόκια. Δεν γίνεται αυτό. Nuk mund ta kesh Jeruzalemin pa patur Parabirnin. Kjo nuk bëhet. Δεν μπορεί να έχουμε τον ουρανό κληρονομιά χωρίς τον Χριστό. Nuk mund të kemi qiellin si trashëgimi pa patur Krishtin përpara. Είμαστε κληρονόμοι του Θεού, συγκληρονόμοι του Χριστού. Jemi trashëgimtar të Perëndisë dhe bashkë trashëgimtar të Jezu Krishtit. Και ερχόμαστε τώρα εδώ στον Ισαΐα. Dhe këtu tek Isaia. Έχει συνεννοηθεί ο βασιλιάς της Συρίας ο Ρεσίν Është marrë vesh mbreti i Sirisë Recini και ο βασιλιάς του Ισραήλ του Βόρειου, δηλαδή βασιλείου, ο Φεκά, me mbretin e Izraelit, pra të mbretërisë veriore të Izraelit, Izrael quhej, και λένε θα πάμε στην Ιερουσαλήμ και θα βάλουμε βασιλέα τον Ταβεήλ. dhe thonë të shkojmë në Jeruzalem, që i përkishte Judes, dhe të vëmë mbret atje, pas lekotën o Vasiljas? Ταβεήλ. Tabil. Risi 6. Αλλά A, βασιλιάς εκείνη την εποχή ήταν ο Άχας στον Ιούδα. të vëmë mbret Tabelin, do më thënë. Por në atë kohë, mbret në Jud ishte Ashazi. Αυτοί αποφάσισαν και είπαν εμείς θέλουμε να βάλουμε ένα άλλο. Ato vendosin thjesht dhe thanë se ne duam të vëmë një tjetër mbret atje, në vend të Ashazit. Ο Κύριος δεν μπορεί να γίνει αυτό. Por, po se lejoj Zoti, nuk mund të bëhet ajo punë. Δεν θα αποφασίσετε εσείς ποιος θα βασιλεύσει στην Ιερουσαλήμ. Nuk do të vendosni ju pra se kush do të mbretërojë në Jeruzalem. Και εκεί λέει στον Άχας βάλε ένα σημάδι. Dhe aty i thot Ashazit, vë një shenjë, vë një shenjë, po. Στον ουρανό, στη γη. Kërkon një shenjë, do më thënë, në qiell, në Ο tokë, Άχας λέει δεν θα πειράξω τον Κύριο. dhe Ashazi thot nuk dua ta tundoj Zotin. Λέει εσείς πειράζετε όλο τον κόσμο, βάζετε μην πειράξετε και τον Κύριο. Thot, ju të ndoni gjithë botën, thot, dhe ju keni frikë të ndoni Zotin. Γι' αυτό ο Κύριος θα σας δώσει το σημάδι. Për këtë arsye, Zoti do t'u japë një shenjë. Ποιος θα είναι βασιλιάς στην Ιερουσαλήμ. Αυτό είναι το σημάδι. Se kush do të jetë mbret në Jeruzalem. Ky është shenja. Και τους λέει ότι μία Παρθένος θα συλλάβει και θα γεννήσει ένα παιδί. Dhe ju thot se një e virgjër do të ngjizet dhe do të lindë një fëmijë. Και θα ονομαστεί Εμμανουήλ που σημαίνει ο Θεός ανάμεσά σας. Dhe do të quhet Emanuel, që do të thotë se Zoti është mes jush. Τους λέει με λίγα λόγια ότι δεν μπορεί να πάει η Ιερουσαλήμ αλλού. Η Ιερουσαλήμ θα είναι εκεί που θα είναι βασιλέας αυτός που έχει ορίσει ο Θεός. Ju thotë se nuk mund të shkojë Jeruzalemi dikun tjetër, por Jeruzalemi do të jetë ai të cilin e ka përcaktuar Perëndia. Πριν όμως το παιδάκι έρθει και μεγαλώσει σαν παιδί, Por përpara se fëmia të vijë dhe të rritet si fëmijë,
θα την εγκαταλείψουν τη γη οι Ισραηλίτες γιατί πήγανε εχμάλωτοι. Do ta braktisin vendin e Izraelit Izraelitët sepse vajtën në robëri. Και οι δύο βασιλείς, και του Βόρειου Βασιλείου και του Νοτίου πήγαν εχμάλωτοι. Që të dy mbretëritë e Izraelit, edhe të veriut pra të Izraelit, edhe të Judes, të jugut, vajtën në Μέχρι robëri. σήμερα είναι, περιμένουν τον πραγματικό βασιλέα που θα έρθει να βασιλεύσει. Dhe deri akoma sot presin mbretin e vërtet që do të vijë të mbretërojë mbi ta. Ο Κύριος μας είπε η Ιερουσαλήμ θα είναι πατουμένη από εθνών έως σου εκπληρωθώσει η καιρή των εθνών. Shkrimi na thotë se Jeruzalemi do të jetë i shkelur nga paganët, nga jo hebrejt domethënë, derisa të mbushet koha e paganëve. Έχουν την Ιερουσαλήμ αλλά ακόμα δεν την ελέγχουν οι Ισραηλίτες. E kanë Jeruzalemin, por akoma nuk e kontrollojnë plotësisht Jeruzalemin Izraelitët. Τώρα πάμε λίγο στην προς Γαλάτας επιστολή, Tani të shkojmë pak tek letra drejtuar Galatasve, γιατί περνάει γρήγορα ο χρόνος. sepse kalon shpejt koha. Γαλάτας επιστολή, τρίτο κεφάλαιο, Kapitulli 3, Galatasve, όχι, με τρίτο κεφάλαιο και διαβάστε το 8 και το 9. dhe lexojmë 8 dhe 9, paragrafin 8 dhe 9. Dhe shkrimi duke parashikuar se Perëndia do t'i shfaqsonte kombet me anë të besimit, ja dha më përpara Abrahamit lajmin e mirë. Të gjitha kombet do të bekohen në ty. Prandaj ata që themelojnë mbi besimin, bekohen bashkë me të besueshmin Abraham. Amin. Εδώ θα μας πει ότι η ευλογία θα έρθει όποιοι πιστεύουν όπως πίστευε ο Αβραάμ. Këtu na thotë se bekimin do ta kenë të gjithë ato që besojnë sikur se besoi Abrahami. Και ήρθε τώρα στα έθνη η ευλογία δια της πίστεως. Dhe erdhi tani tek kombet bekimi nëpërmjet besimit. Θα διαβάσουμε τώρα και σε άλλο σημείο. Εμείς τώρα είμαστε πρωτότοκοι και έχουμε και την ευλογία. Ne tani do të lexojmë edhe tjetër kund, ne tani kemi bekimin dhe parbirnin. Επειδή έχουμε το Χριστό, έχουμε και την ευλογία που είναι για μας ο ουρανός. Nga që kemi Krishtin, kemi edhe bekimin ku për ne është qielli. Πάμε να το δούμε τώρα, γιατί είμαστε πρωτότοκοι όλοι εμείς. Θα το δούμε στην προς Εβραίους στο 12 κεφάλαιο. Të shkojmë tani ta shohim, nga që kemi Krishtin, kemi edhe parbirnin, kemi edhe qiellin. Të shkojmë tek Hebrejt και διαβάστε από το 15 μέχρι το 25. Ποιο κεφάλαιο ήταν, αδελφέ? 12 κεφάλαιο, ΙΒ, από το 15 μέχρι το 25. Po tani. Kapitulli Atëherë vëllezër, tek Hebrejt, kapitulli 12 nga rreshti 15 deri te 25. Duke u kujdesur fort që askush mos mbetet pa hirin e Perëndisë dhe se mos mbi ndonjë rrënjë e hidhur dhe t'ju turbullojë dhe me anë të saj të ndoten shumë njerëz. Në mos ndodhet ndonjë kurvar ose profan si Esau, i cili për një gjell shiti të drejtën e tij të parbirnisë, sepse e dini se më pas, kur ai deshi të trashëgoj bekimin, ju refuzua ndonse kërkoi me lot, sepse nuk gjeti vend pendimi, sepse ju nuk ju afruat mali që mund të kapet me dorë dhe që digjet me zjarr, as errësirës, as të erit, as tuhis, as zërit të boris, as zërit të fjalëve të cilët ata që e dëgjuan u lutën që atyre të mos u drejtohet me asnjë fjalë, sepse nuk mund të duronin urdhrin nëse edhe një shtaze prek malin të vritet me gurë ose me shigjeta, dhe aq e llatashme ishte pamja sa Mojsiu tha, unë jam i friksuar dhe po dridhem i tëri. Por ju afruat mali Sion dhe qytetit Perëndisë i gjallë, që është Jeruzalemi qellor, dhe morisë e engjëve, ku vendit universal dhe kishës së të paralindurve që janë shkruar në qej, Perëndisë, gjykatësit të gjithëve shpirtrave të drejtëve që u bën të përsosur, dhe Jezusit ndërmjetësit beslidhjes së re dhe gjakut të shpërkatjes që flet më mirë se ai i Abelit. Amin. Αμήν. Εδώ αδερφοί τώρα λέει να προσέχουμε τώρα εμείς
και να παρακολουθούμε. Këtu na thot vëllezër dhe motra që të kemi kujdes dhe t'i ndjekim shkrimet. Μήπως κάποιος ανάμεσά μας είναι μες στην πορνεία. Δεν ανήκει αυτός για τη βασιλεία των ουρανών. Mos vallë dikush nga ne është në kurvëri, ai nuk bën për në mbretërinë qiellore. Μήπως είναι κάποιος βέβυλος όπως τον Ισαάκ που για μια βρόσιλη πούλησε τα πρωτοτόκια. Mos është dikush i profan ku për një pjatë ushqimi, për një pjatë gjellë shiti parbirnin e tij. Μετά λέει το μετάνιωσε και ζήτησε την ευλογία με δάκρυα, αλλά δεν υπάρχει ευλογία. Pasi e shiti, më vonë u pendua dhe e kërkoi me lot, por nuk mund ta gjente, pati vend pendimi për te. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος να μπει στον ουρανό χωρίς τον Χριστό. Nuk mund të hyjë dikush në mbretërinë e qiejve pra pa Krishtin. Η χολή πικρίας που λέει πιο πάνω στην Παλαιά Διαθήκη σήμαινε ότι κάποιος πήγε να λατρεύσει κάτι άλλο εκτός από το Θεό. Ky vreri hidhërisë ose kjo kurvëria frymërore, thoshtë në dhjatën e vjetër ishte kur dikush shkonte dhe adhuronte tjetër perëndi, quhej kurvëri kjo. Έτσι έλεγε στην Παλαιά Διαθήκη. Προσέχετε, λέει, μην πάτε πίσω από άλλους θεούς και φέρετε χολή πικρίας στο λόγο του Θεού. Kështu thoshte në dhjatën e vjetër, keni kujdes mos shkoni të adhuroni perëndi të tjera dhe të sillni vrerin e hidhësisë. Δεν μπορούμε δηλαδή να κληρονομήσουμε τον ουρανό χωρίς τον Χριστό. Nuk mund ta trashëgojmë pra qiellin pa Krishtin. Όποιος έχει τον Χριστό, έχει και τον ουρανό. Kush ka Krishtin, ka dhe qiellin. Όποιος Χριστό δεν έχει, ζωή δεν έχει. Kush nuk ka Krishtin, nuk ka jetë në te. Δεν μπορούμε να μπούμε στον ουρανό με το δικό μας τρόπο, μόνο με τον τρόπο που μας λέει ο Χριστός. Nuk mund të hyjmë ne në qiell me mënyrën tonë, vetëm me mënyrën që na thot Krishti. Και λέει τώρα, εμείς στην Καινή Διαθήκη Dhe thot tani se ne në dhjatën e re, δεν πήγαμε όπως το Μωυσή που ανέβηκε πάνω στο όρος nuk shkum sikur Mojsiu i cili u ngjit në mal και κατέβηκε, λέει ο Κύριος, με μυριάδες αγγέλους κατέβηκε εκεί στο όρος, στο χωρίο. dhe zbriti thot Zoti me mirat e engjëjve të tij në malin Herob, Και τρέμανε και φοβότανε οι Ισραηλίτες. Horeb, dhe dridheshin izraelitët dhe kishin frikë. Είδανε τη φωτιά, το σεισμό, την νεφέλη και φοβήθηκαν. Pane dhe zjarr dhe tërmet nga reja, domethënë, dhe u tmerruan. Είπανε, Μωυσή, δεν μπορούμε εμείς να ακούσουμε τη φωνή του Θεού, θα πεθάνουμε. Dhe i thanë Mojsiut, nuk e dëgjojmë dot ne zërin e Perëndis, do të vdesim. Ό,τι σου λέει θα σ' ακούσουμε. Çfarë të thot ty, do të dëgjojmë, do të bindemi. Ο Μωυσής λέει, είμαι κατάφοβος και έντρομος, και αυτός φοβήθηκε. Mojsiu ju tha, jam edhe unë i tmerruar si ju, pra dhe ajo tremb. Εμείς τώρα, λέει, στο 26, να φοβηθούμε, γιατί εμείς μπήκαμε σε ανώτερη διαθήκη. Ne na thot tani këtu tek 26-ta, të kemi frikë edhe ne, sepse ne jemi akoma me thellë në këto gjëra, jemi në dhjatën e re. Εμείς πρέπει να φοβηθούμε περισσότερο τώρα στην Καινή Διαθήκη. Ne do të kemi frikë akoma më tepër ne të dhjatës të re tani. Γιατί εμείς δεν πήγαμε εκεί στο όρος. Sepse nuk shkuam tek mali ne sikur ato. Ακούστε τώρα που μπήκε ο καθένας από εμάς. Dëgjoni tani se ku hyri gjithë secili prej nesh. Γι' αυτό πρέπει να φοβηθούμε, να σεβαστούμε και να αγαπάμε την Εκκλησία. Për këtë arsye do të kemi frikë dhe të respektojmë dhe të duam kishën. Εμείς τώρα, λέει, ήρθαμε δηλαδή στο όρος Σιών. Ne tani erdhëm thot në malin Sion. Είναι η Εκκλησία, η Άνω Ιερουσαλήμ. U afruam malit Sion, e cila është kisha, është Jeruzalemi nga lart. Είναι η πόλη του Θεού του Ζώντος. Është qyteti i Perëndisë të gjallë. Στον ουρανό, στην Αποκάλυψη στο 21 κεφάλαιο την περιγράφει. Tek zbulesa në kapitullin 21 përshkruan. Είδα, λέει, την Άνω Ιερουσαλήμ καταβαίνουσα ως νύφη και κοσμένη για τον άντρα αυτής.
e pash thot qytet e Jeruzalemin qiellor që zbriste nga qielli, domethënë si një nuse stolitur për burrin e saj. Και αυτή η Ιερουσαλήμ έχει 4 πυλώνες, συγγνώμη, 12 πυλώνες, Ka 12 porta, 3 βορρά, νότο, δύση και ανατολή. ka 12 porta nga të katër anet, domethënë nga 3 në veri, 3 në jug, 3 në lindje, 3 në perëndim, 3 porta. Γιατί από το Ισραήλ ξεκίνησε ο λόγος του Θεού και πήγε σε όλα τα έθνη. Sepse nga Jeruzalemi vazhdoi fjala e Perëndisë dhe shkoi në të gjitha kombet. Και θεμέλιο τώρα έχει τα ονόματα των 12 Αποστόλων του Αρνίου. Το θεμέλιο μας είναι η Καινή Διαθήκη που μας άφησαν οι Απόστολοι. Dhe themelet janë 12 emrat e apostujve, domethënë. Dhe themeli jon pra është dhjata e re që na dhanë 12 apostujt. Όταν τώρα μπαίνουμε μέσα στην εκκλησία έχει μυριάδες αγγέλους. Tani kur të hymë në kish, ka mijëra të engjëjve. Γι' αυτό οι γυναίκες πρέπει να καλύπτουν το κεφάλι τους όταν είναι μέσα στην εκκλησία και προφητεύουν ή προσεύχονται. Për këtë arsye, gratë në kish do të kenë krye të mbuluar kur të luten dhe kur të profetizojnë. Γιατί εμείς μπήκαμε τώρα σε μία εκκλησία που έχει μυριάδες αγγέλους εκείνη την ώρα που προσευχόμαστε. Sepse ne u futem pra në një kish ku janë mijëra engjësh në momentin kur lutemi. Επίσης μπήκαμε σε μία εκκλησία που έχει πανηγύρια, ένδοξη εκκλησία, χαρούμενη. Gjithashtu u futem në një kish që ka panagirin, domethënë, që ka atë gëzimin brenda saj, e gëzuar. Προσέχτε και το άλλο, εκκλησία πρωτοτόκων. Είμαστε όλοι πρωτότοκοι. Shikoni dhe këtë tjetën që thot, kishën e të parlindurve, domethënë jemi të parlindur. Γιατί γεννήθηκε η Μαριάμ, γέννησε το Χριστό και σε εμάς μες στην καρδιά μας γεννήθηκε ο Ιησούς Χριστός όπως τη Μαριάμ. Sepse Maria e lindi Jezu Krishtin, ashtu sikur se lindi Krishti në zemrat tona. Και είναι λέει καταγεγραμμένοι, είναι λέει τα ονόματά μας γραμμένα στο βιβλίο της ζωής, γι' αυτό λέει καταγεγραμμένον είναι της ουρανής. Dhe janë të shkruar emrat tonë në librin e jetës. Όποιος δηλαδή γράφτηκε το όνομά του στο βιβλίο της ζωής ή γίνεται ταυτόχρονα πρωτότοκος, όποιος αναγεννιέται και γράφεται το όνομά του στο βιβλίο της ζωής. Kush rilindet pra, shkruhet emri i tij në librin e jetës. Επίσης, εμείς δεν κρίνουμε στην εκκλησία, δεν είμαστε όπως οι Εβραίοι που αν κάποιος αμάρτανε το λιθοβολούσανε. Ne nuk gjykojmë gjithashtu, sikur se bëhen në dhjatën e vjetër nëse dikush mëkatonte e vrisnin me gur. Εμείς δεν λιθοβολούμε κανένα, αλλά το στέλνουμε στον Κύριο. Ne nuk gjuajmë gur mbi askënd, domethënë, por ne Γιατί ο Κύριος είναι κριτής. sepse Zoti është gjykatësi, gjyqtari që gjykon gjërat. Και μέσα στην εκκλησία του Κυρίου είναι δίκαιοι, πιστοί άνθρωποι. Dhe në kishën e Krishtit njerëzit janë të drejtë, njerëz besnik. Πνεύματα δικαίων που έλαβαν την τελειότητα, γιατί μας καθάρισε το αίμα του Χριστού. Frymra të drejtërve sepse morën përsosmërinë, sepse na pastroi Krishti me gjakun e tij. Αυτή τώρα η εκκλησία έχει μία νέα διαθήκη, όχι την παλαιά διαθήκη του Μωυσή. Tani kjo kish ka një beslidhje të re, jo sikur beslidhjen e vjetër që na la Mojsiu. Αυτή η εκκλησία δεν έχει μεσίτες τους ιερείς όπως είχαν οι Εβραίοι, αλλά έχουμε τον Ιησού Χριστό μεσίτη. Kjo kish nuk ka ndërmjetës sikur kishin në dhjatën e vjetër gjakun e kafshëve, por ka beslidhje në gjakun e Jezu Krishtin. Και το αίμα που μας καθαρίζει δεν είναι αίμα αρνιών και ταύρων, αλλά το αίμα του Ιησού Χριστού. Pra gjaku që na pastron sot nuk është gjaku i cijevëve dhe vet, por gjaku i Jezu Krishtit. Το οποίο λέει φωνάζει πιο δυνατά από εκείνο του Άβελ. I cili thërret më me fortë se sa gjaku i Abelit. Το αίμα του Άβελ φώναζε, λέει Κάιν, πού είναι ο αδερφός σου? Το αίμα φωνάζει, λέει Βοά. Gjaku i Abelit thërriste, thot, vogonte nga toka. Ku është vëllai im, i thërriste Kainit? Ku është vëllai yt? Εάν ήταν δίκαιος ο Άβελ που ήταν άνθρωπος
και αυτός αμαρτωλός, πόσο μάλλον ο Ιησούς μας Χριστός, ο μόνος αναμάρτητος. Po të ishte i drejt Abeli që ishte njeri dhe ishte mëkatar, aq më i drejt dhe më i pa njolla ishte Jezu Krishti dhe gjaku i tij. Γιατί ο Άβελ στον Άδη πήγε, δεν μπόρεσε να αναστηθεί. Sepse Abeli shkoi në Hades, nuk mund të ringjallej. Ο μόνος Άγιος που αναστήθηκε ήταν ο Ιησούς μας Χριστός. Δεν μπορούσε να τον κρατήσει ο Άδης. I vetmi i shenjt që u ringjall ishte vetëm Jezu Krishti, nuk mundi Hadesi ta mbante. Αυτό λοιπόν τώρα το αίμα φωνάζει σε όλους τους ανθρώπους. Tani ky gjak pra Jezu Krishtit u therret sot të gjithë njerëzve. Και εάν δεν ακούσουν οι άνθρωποι θα καταστραφούν. Dhe nëse njerëzit nuk do ta dëgjojnë që t'i binden, do të shkatërrohen. Καλεί τώρα όλους τους ανθρώπους ο Κύριος πάνω στη γη να μπουν σε αυτή την εκκλησία και να γίνουν όλοι πρωτότοκοι. Thërret Zoti pra të gjithë njerëzit mbi faqen e dheut që të bashkohen në kishën e Krishtit pra dhe të bëhen të gjithë të parlindur. Τώρα στην Καινή Διαθήκη δεν έχουν μερικοί άνθρωποι κάποια προνόμια, τα έχουν όλοι. Tani në Dhjetën e Re nuk janë disa njerëz që do të kenë jo parbirnin. Δεν έχει δικαίωμα μόνο ένας στα πρωτοτόκια. Ne. Pra, nuk do ta ketë vetëm një parbirnin tani në Dhjetën e Re, por do ta kenë të gjithë. Όποιος πιστεύει στο Χριστό και μπει στην εκκλησία του γίνεται πρωτότοκος. Kush beson në Jezu Krishtin dhe hyn në kishën e tij, bëhet i parlindur. Και ταυτόχρονα κληρονόμος της αιωνίου ζωής. Dhe bëhet njëkohësisht trashëgimtar i jetës të përjetshme. Όχι στη γη Χαναάν, αλλά κληρονόμος τώρα του ουρανού. Jo të hyjë në tokën e Kananit, por tani trashëgimtar në mbretërinë e qiejve. Να προσέχουμε λοιπόν τώρα όλοι εμείς και να μην καταφρονήσουμε αυτόν που ήρθε από τον ουρανό. Të kemi kujdes tani të gjithë ne që να μην καταφρονήσουμε αυτόν που ήρθε από τον ουρανό. Të mos përfillim atë që erdhi nga qielli. Αλλά γιατί ήρθε την πρώτη φορά σαν παιδάκι, διαβάσαμε, παιδείον εδόθη σε εμάς. Sepse erdhi të parën herë si një fëmijë, ashtu sikur se lexojmë se një fëmijë lindi për ne. Γεννήθηκε από μια Παρθένο. Lindi nga një virgjër. Αλλά τώρα έρχεται σαν βασιλιάς, αδερφοί μου αγαπητοί, για δεύτερη φορά. Por tani të dytën herë që e presim të vijë, do të vijë si mbret. Όλη η γη λοιπόν, γιατί γιορτάζουν Χριστούγεννα οι άνθρωποι, αλλά δεν ξέρουν τι σημαίνει να έρθει ο Χριστός στη γη. Gjithë njerëzit festojnë Krishtlindjet, por nuk e dinë se çfarë do të thotë të vijë Krishti këtë në tokë. Όποιος το καταλάβει, μπαίνει μέσα σε αυτή την εκκλησία των πρωτοτόκων. Dhe kush ta kuptoi lindjen e Krishtit me të vërtet, do të thotë që të futet tek të parlindurit e Zotit në kishën e tij. Amen. Amen.